të këshillosh si profeti Alej Selam. Profeti Alej Selam ishte shembulli i suksesshëm në komunikimin me njerëzit në nivel individual dhe shoqëror, kur ai fliste atë e bënte me zë, ai sa njerëzit të mund ta dëgjonin qartë dhe kuptuashëm, ndërsa kur dëgjuesit i bënin ndonjë pyetje, ai u eliminonte çdo paqartësi në mënyrën më të bukur. Kur profeti Alej Selam vinte re se ndokush po bënte një gabim, ai asnjëherë nuk ia tërhiqte vërejtjen për gabimin e bërë para të tjerëve, në mënyrë që ky njeri të mos ndjehej i poshtëruar. Në vend të kësaj, ai posedonte një përsosmëri dhe urtësi të jashtëzakonshme pedagogjike, ashtu që kur dëshironte ta largonte një tëmet në shoqëri, drejtohej me fjalët: "Po çfarë mendoni në lidhje me ata njerëz që e bëjnë këtë dhe këtë?" Kjo nuk do të thotë se Muhamedi Alayhis salam nuk i këshilloi njerëzit e tij. Profeti Muhamedi Alayhis salam i ka këshilluar ata gjithsesi, por ai largohej nga biseda e kotë dhe fjalët e panevojshme, dhe kur këshillonte, e bënte atë me një ose dy fjalë.